Vetëm në tre muajt e parë të punës, gjykatat e reja administrative kanë gjykuar mbi 1400 çështje gjyqësore të zvaritura nga gjykatat e tjera. Gjykata administrative është vendosur në një ndërtesë të re me 16 gjyqtarë në 7 salla, mesatarisht 2 gjyqtarë për një sallë, çka u vlerësua si komoditet në raportin e parë të këtij institucioni. Kushtet e mira e kanë rritur solemnitetin e gjykimit dhe shpejtësinë e gjykimit të çështjeve. Por me gjithë entuziazmin e fillimit të mirë, drejtuesit e këtyre gjykatave shprehin shqetësimin se gjykatat administrative dhe ajo apelit administrativ po përballojnë një ngarkesë shumë të madhe që mund t'i vërë më pas në vështirësi sasiore. Ngarkesa aktuale është jashtëzakonisht e madhe dhe mungesa e ndihmës ligjore, si dhe personelit administrativ të domosdoshëm, do të bëjë objektivisht të vështirë shqyrtimin e çështjeve dhe depozitimin e vendimeve të arsyetuara brenda fatit ligjor në të ardhmen. Kjo përbën një shqetësim i cili është parashtruar për të trajtuar edhe përpara Këshillit të Lartë të Drejtësisë në lidhje me delegimin e gjyqtarëve apo me ndryshimin e procedurës së shortimit të çështjeve në aspektin kohor, dhe nga Ministri i Drejtësisë në lidhje me përcaktimin e numrit të ndihmësve ligjore. Gjykatat administrative kanë gjykuar brenda 30 ditëve disa qindra çështje që pritin për më shumë se 3 vjet për të gjykuar në gjykatat civile të gjithë Shqipërisë. Gjykata e apelit administrativ ka vetëm 7 gjyqtarë për gjithë Shqipërinë dhe pjesë të pamjaftueshme ku punojnë gjysma në punës vendimës. Drejtuesit e gjykatave administrative pohuan se në 2 muajt e parë të këtij viti janë regjistruar mbi 1200 çështje gjyqësore dhe çdo gjyqtar ka arsyetuar më shumë se 2 çështje gjyqësore në ditë, por gjykata e re po mbingarkohet nga çështjet e prapambetura të gjykatave të tjera. Brenda pak ditësh pritet që aty të mbrinë edhe 400 çështje të vonuara nga gjykatat e rrethëve të tjera. Këshilli i Lartë i Drejtësisë zgjodhi për gjykatat administrative disa nga gjyqtarët më të mirë të Shqipërisë për të filluar një histori të mbarë për këto gjykata aq të nevojshme për të zgjidhur konfliktet juridike që sipas ligjit duhet të mbyllen brenda 30-40 ditësh. Për afër 2 vjet gjykatat administrative u komentuan gjatë në debatet politike të partive, ndonse të gjithë pohuan se ngritja e tyre ishte një reformë më së domosdoshme. Për Zërin e Amerikës, Ilirian Agolli, Tiranë.